Valentina Leskaj ishte deputete dhe nën kryetare e Parlamentit të Shqipërisë, një personazh i njohur i politikës së shqiptare, promovoi librin e saj në Ulqin me titull Politika si ide nga botimet tona. Ky libër është fryti i ideve të autores, të formuluara të përpunuara gjatë një jete të gjatë, të mbushura me aksione shoqërore politike, me studime e reflektime. Në ceremoninë e promovimit të këtij libri morën pjesë deputet nga Parlamenti i Shqipërisë dhe Malit të Zi, shkrimtar, gazetare të tjerë, ndërsa organizatorët të këtij aktiviteti ishin qendra për kulturë dhe organizata turistike Ulqinit. Kam drejtë që në emër tuaj ta falenderoj për gjithçka ka bërë për ne. Kam pas nder nga poshtë që i kam ulur dhe ju të jeni njoftuar sigurisht për biografinë e zonjës Leskaj, e cila prej kryetarës parlamentit, në kryetarë e parlamentit, ministre, por jo vetëm, më ka hapë dyrë kur kam bërë kërkesa për të rinjtë qytetarë në Malë të Zi. Ka eliminu barriera për komunikim dhe unë kam arsye në veçantë dhe shtesë ta falenderoj edhe për sa kërkesa që do thoja i kam pas enkas private kur dhe jenë dhe një rinjë unë kam jetë jashtë regjistrimit në Universitetin e Shqipërisë apo Universitetin për Gjësinë fakultetet atje. Dhe nuk kam a mirë se ndoshte në këtë mënyrë simbolike, pak fillon t'ja këthem këtë të mirë që ka ba. Irina Toshi, drejtoresha shtëpisë botuese Toena, cilësoj këtë libër mjaft të vyer dhe të veçant. Kemi qënë në këtë salë për të prezentuar president, libra president është libra të autorve të rëndësishëm shqiptar, jemi këtë herë për të prezentuar librin e një prej politikanave më të rëndësishme të botës shqiptare, të gjitha trojeve shqiptare themun, zonjës Valentina Leskaj dhe librit saj Politika si ide. Një libër i formuluar në formë interviste dhe i intervistuar nga zonja Alda Bardhyli, që është, si që e njihni edhe ju, drejtore e qendrës kombëtare të librit dhe të leximit të Shqipërisë, por njëkohësisht dhe intervistuese e personazheve shumë të rëndësishme të botës shqiptare, si që është zoti Kadare apo zoti Civici. Një nga arritjet më të mëdha të këtyre 30 viteve tranzicion është pikërisht që ne dhe sot kemi mundësi që librin shqipt të mos ta lëmë më të kufizuar në Tiranë, por të gjendet në të gjitha hapësirat mbarshqiptare. Dhe për të arritur pikërisht këtë lloj bashkëbizetimi të cilin neve kemi sot, këtë lloj integrimesh të cilat ne i shikojmë për ditë që ndodhin, është një kontribut i disa politikanëve shqiptar të cilët në harkun kohor të 30 vjetëve kanë lënë një gjurmë të veçantë në historinë tonë të integrimit rajonal, por dhe të bashkëpunimit mes shqiptarëve. Më erdhi shumë mirë që edhe këtu në Ulqin Gëzimi përmendi kontributet e zonjës Leskaj në kohën kur ajo ka qenë në qeverisje, por ajo që neve jemi mbledhur sot edhe që do doja që të ndanim së bashku disa nga mendimet tona është pikërisht libri Politika si ide. Janë shumë të rrallë librat e politikanëve të cilët lexohen me endje, edhe për një arsye tjetër, sepse këndej dhe andej kufirit në zakonisht jemi mësuar që t'i paragjykojmë. Por libri që kemi sot në dorë është diçka më tjetër se sa një kujtesë e zakonshme e arkitekturës së mendimit politik shqiptar, ka të bëjë me thelbin e vetë tranzicionit shqiptar dhe në mënyrën se si shtresat të ndryshme sociale apo se si dhe partit politike, inteligjenca shqiptare është përballur me këto sfida kaq të rëndësishme. Ndërsa drejtoresha e qendrës kombëtare të librit dhe leximit Alda Bardhyli, e cilësoi këtë libër si një hapësirë e madhe dhe tepër e gjerë idesh, Leskaj artikulon mbi gjuhën e urrejtjes, mbi kulturën politike, dy binome të lidhura fort me njëra tjetrën, të cilat vinë në një analizë ndoshta për herë të parë në diskursin publik shqiptar, tha Bardhyli. Në fakt, libri është ndarë në disa pjesë, po ajo një nga pjesët që mua më të rejshë më shumë dhe që përbën misjen e këti libri, është një pjesë e cila vjen natyrshëm, që ka të bëjë me feminizmin, duke qënë se Leskaj ka punuar gjatë me të drejtat e njeriut, këj libër nuk mund të niste ndryshe, pasi ashtu si shumë historian përëndimor besojnë,
çështjet e të drejtave lidhen janë çështje që na lidhin fort me feminizmin dhe për herë të parë ky dialog abdrit në rrugën e gjatë të feminizmit botëror në nënkundërshtrimin e një autoreje që ka përshkruar të njëjtën rrugë por në kohë e sisteme të ndryshme për të sjellë një analizë bashkëkohore të asaj çfarë vetë feminizmi përfaqëson. Gjua e urrejtjes dhe kultura politike, dy binome të lidhura fort me njëra tjetrën, vinë sërish në një analizë në këtë libër, ndoshta për herë të parë në diskursin publik shqiptar. Leska i është në këtë libër dhe pararoi në çështje të tjera si ajo e popullsisë, artikuluar herët që në vitin 1992, kur ajo drejtonte qendrën për popullsinë dhe zhvillimin, apo më vonë kur drejtonte Ministrinë e Punës dhe Çështjeve Sociale, duke kërkuar vëmendjen e duhur ndaj një problemi serioz dhe shumë kompleks, referuar statistikave. Artikulimet e saj për këtë çështje çojnë mendimin shqip mendoi në sferën e diskutimeve bashkëkohore për popullsinë, të cilat pas pandemisë së COVID-19 kanë zënë faqet kryesore të shtypit botëror. Ndërsa vetë autorja Valentina Leskaj tha se ky libër nuk është një libër kujtimesh, nuk është një libër që ka të bëjë me jetën time, është një libër reflektues se si unë i shoh disa nga çështjet që përballet shoqëria shqiptare, që padyshim ka qenë pjesë e angazhimit tim qytetar, angazhimit profesional dhe atij politik, duke u ndjerë mjaft të kënaqur që promovimin për te kufive të Shqipërisë të parin po e bën ulqin. Dua të shpreh kënaqësinë që të jem sot në ulqin. Dhe jo rastësisht, promovimi i librit tim jashtë kufive shtetëror të Shqipërisë nis natyrisht po me shqiptarët, por që nis këtu në Ulqin. Dhe ndjehem e privilegjuar që ta nis këtu dhe që të jem këtu bashkë me ju, sepse sa herë që vi në Ulqin, më duket sikur e zbuloj ndonjë gjë për herë të parë. Tek qyteti mbi 2000 vjeçar, një qytet që përbën krenari për të gjithë ne, për vlerat që përfaqëson, për radhë të parë vlerat njerëzore, po pse jo për vlerat e trashëgimisë. Së pari dua të them se kur lexon titullin e librit Politika si ide të krijohet idea sikur flet për politikanët, të cilët për hir të së vërtetës ju kanë ardhur në majë të hundës njerëzve. Ndonjëherë edhe neve vetë, kur kemi qenë brenda politikës. Ndofta kjo ka qenë dhe një nga arsyet që unë në vitin 2017 mora vendimin që të bëj tërheqjen nga politika duke deklaruar që unë dëshiroj të tërhiqem dhe t'i hap rrugë të rinjve të cilët duhet vinë në politikë, madje kam thënë edhe një gjithë veçantë që do preferoja të zvendësohesha nga një re. Do thotë që nga një. Por arsyeja që pse ne kur lexojmë një libër që ka në titull Politikën mendojmë që do jetë diçka që ka të bëjë me politikanët apo me parti politike, është sepse kështu ka qenë politika dhe kështu është politika ende kene. Shpesh ne me politikë konceptojmë atë që prodhohet brenda gardhit të partive politike, apo atë që lidhet sidomos me emra politikanësh të caktuar. Ne në Shqipëri flasim për emrat e liderve të sotshëm, juve këtu flisni edhe për ata atje, po dhe për këta këtu, dhe kjo ka krijuar idenë që, okej, politika është ajo që bëhet brenda partive politike. Në fakt, një politikë moderne, një politikë në shërbim të qytetarit, është ajo që shkon përtej gardhit të partive politike, ajo që ka në qendër njeriu në thjeshtë, atë punëtorin, atë fermerin, atë mësuesin, atë shkencëtarin, atë inxhinierin, por që ka vërtet në qendër njeriu. Kjo është çfarë unë kam tentuar në këtë libër, ta trajtoj politikën si një gjë që shkon për tej, pra një grushti politikanësh apo partive politike. Edhe pse ajo ka shkruar këtë libër 3 vjet pasi u largua nga politika, beson se një politikan nuk pushon së qenë i angazhuar edhe kur vendos të largohet apo të tërhiqet nga politika aktive. Si aktiviste e si politikane, ajo është demokratizimin e shoqërisë një proces ku duhen kërkuar rrugdaljet dhe jo domosdoshmërisht kundërvënjet. Ky është një libër ndriçues,
për këdo që dëshiron të jap kontribut në shoqëri politike.